Thotë Allahu Dhul Xhelal në Kur'anin famëlartë, Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ata të cilët thanë Zoti ynë është Allahu e pastaj qëndruan mbi këtë fjalë. Qëndruan të palëkundur mbi këtë fjalë. Tetenezzalu alejhimul malaiketu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Do t'ju zbresin engjujt e do t'ju thonë mos kini frikë. Mos u mërzitni. Dhe ndjenja përgëzimin e xhennetit i cili ju është premtuar. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Ne do të jemi mbrojtësit tuaj në dunja dhe në ahiret. Aty do të gjeni çdo gjë që ju dëshiron zemra. Mirësi e madhe e dhënë nga ai që është falës i madh, është mëshirues i madh.